Dua pak t'i dëgjoj edhe banorët të cilët tashmë janë pa bileta kthimi. Paranoja. Dini, Po, vazhdoni, po. Mu personalisht, sen se më duhet, se nëse veç dal për publikut, nuk isha kthy mo, kështu që it's okay. Njejt. Edhe një herë fal. Po të thëmë, për mu nuk ka problem se edhe nëse kisha dal për publikut, personalisht edhe nëse kisha pas kthy, se nuk isha kthy. A je i sigurt? Na pas që kur a kanë eliminu Toni. na Po, shumë dini. pjesë, kështu. Po, Klodi? A dhe kur, prej që a kanë eliminu Toni, po thëmë e kemi pas thonë unë e ky këtë dafë që nëse publiku vendos me na eliminu, respektohet vendimi i publikut edhe ngelim jashtë. Benita? Janë ata që na Njejt marrin dhe unë e në dini Normal, në ata qatë mo- vendosin. Njejt edhe unë dini në qatë S'kam moment nevojë për që pas bileta. vendos publiku me nxjerr prej shtëpisë, nuk kam pse me u kthy mo. Brava. Rregulloj mikrofonin, lutem. Ludo, Njajtën, është kjo një hakmarrje tjetër? njajtën dini, Më përgjigj në pyetje. Po njajtën dini, qofë se Është një hakmarrje tjetër kjo e Limit ndaj teje. Njëherë ishte ndaj Albës, po tash ishte direkt. Është nashta edhe hakmarrje edhe tash të javën tjetër do ta luj edhe në një lojë edhe do të ketë shumë surpriza. Surpriza. Qofse jam hala banor, jo, gënjeshtra. Qofse jam hala banor i VIP Brother Kosova 4, Labinot. kam një strategji. Labinot? Bileta s'është në pri shumë punë, fundja fundit kur më qetë publiku dal, thjesht arsyetimit që ma dhe mu duk pak s'kë me na ngatru neve, se kjo ka hop, Labinot Rexha ka hop temën e familjes edhe ka pru këto. Jo. Jo, Ti ki hap vëllai, Ti ke sjellë nga jashtë. Nga jashtë. Ti e ki pru Okej. informacione nga jashtë. Okej. Ti unë jo. Për mua. Ti ke degradu. Mirë.